dhe transmitimit të cilat quhen Israiliat. Që janë Israiliatët? A vlejnë ato për argument apo jo? A është e vërtet që shokët e Muhamedit alayhi salam kanë sjellë rrëfime, lajme dhe transmetime edhe nga Benu Israilit, do më thonë nga librat që ata kishin në duart e tyre? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, një hadith që ka shënuar Bukhari në sahihun e tij, ka thënë: "Bellighu anni walau aya." Transmetoni nga un qoftë edhe një ajet. Përcillni qoftë edhe një ajet. Ma përcjell njerëzve, ma tregu njerëzve. "Wa hadithu an bani Israila wala haraj." Tregoni gjërat që sjellin Benu Israilit, rrëfimet që sjellin Benu Israilit dhe nuk ka gjë. "Wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar." Kush gënjen ndaj meje me dashje, le të përgatis vendin në zjarrin e xhehenemit. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith e ka lejuar që të rrëfejmë tregimet që kanë sjellë Benu Israilit. Tregimet që përmenden në Teurat, në Injil, domethënë Bibël, apo që i kanë patur ata në përfletore, libra, fletushka të ndryshme. Nisur nga ky hadith i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, disa nga shokët e Muhamedit alayhi wasallam, si Abdullah ibn Mas'ud dhe Abdullah ibn Abbas, kanë rrëfyer disa gjëra që nuk e kanë bazën ke hadithet e profetit, por që i kanë marrë nga Benu Israilit, që ua kanë treguar dietarët apo njerëzit e Ehlul Kitabit, Xhifutët dhe Krishterët. Në fakt, lajmet e Benu Israilve, tregimet e tyre ndahen në tri kategori, në tri lloje. Lloji i parë janë ato të cilat i vërteton Kurani dhe hadithet e sakta të profetit. Ato që ne dimë se janë sakta, sepse përmendën dhe në Kuran dhe në hadithet e sakta të profetit. Këto pranohen, edhe do më thënë, këto janë sakta. Dhe nuk lejohet që ti mohojmë. Lloji i dytë janë ato të cilat përgjinjështrohen në Kur'an dhe në sunetin e Muhammedit a.s. Pra lajme, tregime dhe gjëra që bien ndesh me ato që përmenden në Kur'an dhe ato që përmenden në hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ato duhet që ti mohojmë, dihet që janë gënjeshtra. Lloji i tretë janë ato të cilat as nuk mohohen dhe as nuk pohohen në Kur'an dhe në hadithet e sakta të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk kemi as pohim dhe as mohim. Atëherë çfarë qëndrimi do të kemi ndaj llojit të tretë? As nuk i besojmë dhe as nuk i mohojmë. Se po ti besojmë, mund të besojmë diçka që nuk është saktë, sepse lajmet dhe tregimet e Benu Israilëve nuk dihet nëse janë sakta apo jo. Për shkak se i tharët e librit i kanë ndryshuar Teuratin dhe Injilin. Dhe lajmet e tyre nuk kanë besueshmëri. Ata nuk kanë zinxhir transmetimi siç kemi ne për hadithet. Për të folur për këtë muhabet, domethënë është çështje tjetër, duhet më tregu një herë tjetër. E rëndësishme është që ata nuk kanë zinxhir transmetime. Kështu që lajmet e tyre nuk kanë besueshmëri. As nuk i besojmë, po as nuk i mohojmë. Pse nuk i mohojmë? Sepse mundet që diçka të jetë e vërtetë. Atëherë kush janë lajmet e Benu Israilëve, të cilat as nuk i besojmë dhe as nuk i mohojmë? Janë ato që as nuk vërtetohen dhe as nuk mohohen në Kur'an dhe në hadithet e sakta. Se ato që janë vërtetuar, ato janë sakta, s'mund të nuk lejohet i mohojmë, duhet i besojmë. Ato që janë mohuar, që janë gënjeshtra, duhet i quajmë gënjeshtra dhe të mos i besojmë. Nëse ato që as nuk mohohen, as nuk pohohen, lejohet të tregojmë. Por as nuk i besojmë dhe as nuk i mohojmë. Po pse lejohet i tregojmë? Lejohet i tregojmë thjesht për thjesht si pun frymëzimi, thjesht për të kalu kohën për shembull. Por jo se ato kanë ndonjë dobi të madhe fetare.
Se çështjet e fes nuk bazohen në to, çështjet e besimit, rregullat e fikut e kështu me radhë, nuk bazohen, nuk mund bazohen lajmet dhe tregimet e Benu Israilve. Dhe për këtë arsye, profeti e ka leju që me i tregu. Por shumica e tyre, siç e tham, nuk kanë një dobi të madhe. Prandaj, për shembull, sillet nëpërmjet lajmeve apo tregimeve të tyre se kush kanë qenë emrat e atyre që bujtën në shpellë, djemve që bujtën në shpellë. Kjo s'ka një dobi. S'ka një dobi me e ditë se kush kanë qenë emrat e tyre. Ose cile ka qenë pema prej së cilës mori shkopin Musaj a.s. Ose kush isha ajo pema pranë së cilës Allahu subhanahu wa ta'ala i foli Musajt a.s. Ose kush kanë qenë emrat e atyre shpendve që Allahu i lartësuar janë gjalli Ibrahimit a.s. tregimin e përmendur në surën El Beqara. Ose sa ka qenë numri i bujtësve në shpellë që përmendën në surën Kehf, si ka qenë ngjyra e qenit të tyre, me çfarë cope, do të thonë, është tregimi në surën Beqara, që Allahu i lartësuar i urdhëroi Benu Israilit merrin një thërën një lopë, të merrin një copë për asaj lopës, pastaj e t'ja hidhin viktimës, varet viktimës, edhe do qohen kamej. Po çfarë cope, kush pjesë e lopës ka qenë ajo që e morën dhe ja hodhën viktimës dhe o qua, është përmendur ke librat e Benu Israilve, por nuk ka asnjë farë vlere, nuk ka asnjë farë dobije për ne. Kështu që shumica e lajmeve dhe tregimeve të Benu Israilve, siç kanë thënë dietarët, nuk ka ndonjë dobi. Tregohen thjesht për të kaluar mërzitin, thjesht si tregime me fjalë, por nuk kanë ndonjë dobi. Nga shokët e profetit që kanë sjell lajme të tilla është për shembull Abdullah ibn Mes'ud, Abdullah ibn Abbas. Pak gjëra, normale, kanë transmetuar ca gjëra nga ithtarët e librit, por se e kanë tepruar për tyre. Ka dhe të tjerë nga shokët e profetit që mund të kenë sjell ndonjë lajm nga ithtarët e librit. Ndërsa ka dhe të këta biinët të cilët kanë sjell lajme dhe tregime nga ithtarët e librit. Po si të dallojmë librat e tefsirit, lajmet e Benu Israilve nga hadithet e profetit nga gjërat që janë të vërteta. Ka gjëra që janë përmendur në Kur'an, ka gjëra që janë përmendur në hadithet e sakta, ka gjëra që janë përmendur në hadithet dobta, ka dhe gjëra të cilat janë israiliat. Në librat të tillë si tefsiri Ibn Kethirit, flas për originalin e tij, sa që është përkthyer në shqip, është përmbledhje tefsiri Ibn Kethirit, nuk është originali. Aty e përmend se ku e ka burimin lajmin. Nëse është hadith, thot ke Buhariu, ke Muslimi, ose ke Musnedi Imam Ahmedit, Tirmidhiu, e kështu me radhë. Dhe e sqaron për shembull, nëse është i sakt hadithi, apo nuk është i sakt hadithi. Sepse Ibn Kethir, Allahu mëshiroft, ka qenë edhe muhaddith. E në qoftë se lajmi është për Benu Israilve, për shembull thot e ka treguar Suddi nga Abdullah ibn Abbas edhe kaq. Edhe përderisa ka të bëjnë me tregimet e profetit nuk përmend ndaj edhe në hadith, ka një farë mundësie që tjetë për Benu Israilve. Ose për shembull sillet nga Wahb ibn Munabbih, ose sillet nga Ka'b al-Ahbar. Ky Ka'b al-Ahbar ka qenë një nga dietarët e çifutëve dhe ka pranuar Islamin. Dhe kur thuhet në një lajm ose në një tregim që e ka thonë Ka'b al-Ahbar, këtu e mësojmë që burimin e ka nga israiliat. Librat e tefsirit të përpiluara më herët rrallë shpëtojnë nga israiliat. Siç e tham, lejohet që të tregohen. Mirë, problemi këtu në vendin tonë, para regjimit komunist, dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite, ka qenë se kur dilte hoxha në minber, apo kur mante vas, dhe tregonte rrëfimet e profetëve, apo rrëfimet e besimtarve ma përpara, i mësillte të gjitha, si ato që përmendën Kur'an, hadithet e sakta dhe rëfimet e Benu Israilve, i bënd të gjitha bashk, edhe nuk dalon të gjematit dhe muslimon, se qëfar është përmendën Kur'an, qëfar është përmendën hadithet, qëfar janë lajmet e Benu Israilve, qëfar janë të vërteta, qëfar janë të pavërteta. Dhe mendonin që gjitha dalin nga kitabi, dhe mund gjitha dalin nga Kur'ani, zdinin me e bo dalimin, kjo është problem. Nëse dikush do të regojnë lajmet Benu Israilve, i lejohet, por me kusht që të thotë, ky lajm e ka burimin nga israiliatët. Nëse hoxha do të tregojnë vas ose do të tregojnë minber lajmet e Benu Israilit, edhe mund t'i lejohet diçka e tillë.
apo do përmend librat e tefsirit, por duhet ta theksojnë që nuk është në Kur'an, nuk është hadith i saktë, është për lajmeve të Benu Israilve, në mënyrë që muslimanët ta kenë parasysh, vetë mos u ngatërrohen gjërat. Këtu po ndalem, Allahu shpëleft.